A ka detyrim nga Pacolli për fëmijët në Naim Murselit? Pas ngjarjes delikate të Naim Murselit me Liridonën, ndali në pa disa problematike të reja. Pasi u zbulua misia e ngushtë e Behgjet Pacollit me Naim Murselin dhe familjen e tyre që njiheshin, përkatësisht sipas fatkesia që ka ndodhur, mund të themi se në shenjë detyrimi e Pacollit ndaj fëmijëve të Naimit, të cilët kanë mbetur jetim pa maman e tyre, por që ka qenë në dukje se ky rast kaq delikat ka vënë edhe pikërisht Arjan Curri, analist i njohur i cili ka thënë, ndër të tjera, që Pacolli ka qenë një ndër njerëzit më të afërt me Naim Murselin dhe detyrimisht ata mund të kenë edhe detyrime ndaj njëri tjetrit, si për shembull dim të themin se ai ka qenë edhe kumbari i njërit prej djemve të Naim Murselit. Pas ngjarjes së ndërrënt, ato kanë patur edhe largim të menjëhershëm nga njëri tjetrit dhe Behgjet Pacolli nuk është përmendur më për këtë histori dhe nuk ka dashur të përfshihet.